Mirëmbrëmje, mirë se jemi shikues të nderuar me emisionin e parë të ciklit të 13. Bashkë jemi një dekadë e një vit të plot. Shpresoj se edhe kësaj radhe do qëndroni me programin ton dhe do bashkëpunoni ashtu siç keni bashkëpunuar deri tani përmes kontakteve telefonike, përmes sugjerimeve kështu me radhë. Meqense është emisioni i parë për këtë cikël dhe meqense në sektorin e shëndetësisë po ndodhin mjaft risi, mjaft probleme, pse mos themi, ne vendosëm që këtë emision të parë t'ja kushtojmë mu sistemit shëndetësor problemeve, risive dhe aktiviteteve, nga se e dini se është njën nga dikasteret më të ndijeshme jo rasisht edhe urata më e mirë për të gjithë ne është fillimi shëndet e pastaj të tjera. Pra, në këtë temë do ju fletë, i ftuar ju dhe juaj gjithsesi, zëvendës ministri i shëndetësisë, zoti Musa Asimusa, në fakt, i cili përveç është zëvendës ministër, ka qenë ish drejtori spitalit të Strugës, ish drejtori spitalit të nefrologjisë, dhe që është më me rëndësi një nga grevistës të e vitit 2011, po, kur kërkonin të drejtat për rritjen e pagave, bashk me mjekët kolegët e tjerë, në krye me Stavriqin, e me plot mjek kolegë si Macedonas, ashtu edhe Shqiptarë, zëvendës ministër, fillimisht jeni mjek, do thoja kështu, dhe nëse eventualisht do kishim tani greva, do i kishit përkrahur mjekët. Mirëmbrëma, për ju dhe teleshikusit, po, që në fillim do të deklaroj, po, më shpresoj që nuk do të vije situata deri aty që përsëri të bëjmë mjekët grev, duke parë parasysh lëvizje që për ndodhin aktualisht në drejtime për të përmirësimit të gjendjes së punonjësve shëndetësor, por në qoftë se ato vendosin të bëjnë grevë, unë do jem në anën e tyre. Më merr mendja se një kohë të gjatë nuk do kemi greva, nga se keni realizuar si qeveri premtimin e parë për rritjen e pagave të tyre, edhe pse me shifër minimale 5%, por besoj se do e realizon do me thëmë premtimin qeveria, se mjekve do arrit një pagat atë sa mendoni dhe mendojnë se e meritojnë, nga se si që po e vëreni, po ikin dita ditës. 5%? Pastaj kur? Është pak, është simbolike. Më të vërtet është simbolike. Kemi fillu të rrisim të ardhurat e mjekve, jo që e kemi realizu premtimin që është thënë, por hapat e para janë inkurajuse. Janë të mira. U fillu me pikërisht aty ku edhe më shumë të erë në shprehje problemit të mjekët, duke fillimisht duke rritur të dhënat të ardhurat shtesë, si që janë kujdestarit, puna, jashtë orarit dhe shtesat tjera. Në këtë mënyrë, filloj të ndjetë rritja e të ardhurat të mjekve dhe duke e shoqëruar pastaj edhe me rritjen në nivel të gjithë mjekve pagën për 5%. Përveç mjekve edhe personelit mjekësor, apo jo? Po, edhe personelit mjekësor. Nuk arritur koeficientin për punë edhe personelit mjekësor. Kështu, për shembul, një mjek kirurg në klinikën universitare merë dikund 4.800 dinar më shumë, i njëti specialist, por në spitalet përgjishme në për Macedoninë, në për qytete, merë dikun e 4.000 dinar, dhe të gjithë mjek tjere specialistë, së mundi dhe në mbrenqme, një më këtë 3.700 dinar. Që për fillim nuk është pak. Eventualisht e kam pa tjetër që pyes, kur keni menduar të zemi fazën e dytë të rritjes, ose besoj se nuk dalet me kaqa, po jo? Jo, jo. Ashtu s'paku keni paralel ruar? Unë, me sa kam informata që kam, unë fjale ishte prin shtator, tëtor dhe nëntor, gjithdo muj nga 5%. Dhe në fund, si total, do ishte 17.5%. Si pas informatave të me edhe një kurime që kam, unë, kjo do tjetë trendi i rritjes.
Eventualisht me matematik jam pakës e dobët, ose të mos lodhem tani në të armën e shpejt, të themi. Sa do jetë një pagë e mjekut? Po, do të jeni dakord edhe ju, mendoj që edhe kolegët tanë, duke pas parasysh edhe situatën në cilën ndodhe vendi, mendoj që një pagë mesatare për 100.000 dinarë, aqë sa edhe u premtu, mendoj që spaktin e qofë se nuk do të ndërpresë, do të stabilizoj, gjithësisht do të krej para kushte që një mjek i ri për para se të vendosë të të largohet, do të mendohet. Ju jeni mjek para se gjithash dhe besoj se keni kontakte dhe keni pasur kontakte, gjithësi edhe drejtor keni qenë, ju keni filluar rritjen e pagave në spitalin e Strugës qysh me herët për 5% nëse nuk gaboj. A do të thotë kjo se mendoni se me këtë do janë të knaqur mjekët dhe do qëndrojnë në vend, nga se me të vërtet nëse e krasojmë shtu, besoj se zdo ma zëmë për të madhe mjekët, ndështë edhe nuk janë pak para. Nuk rrita pagën, sëse nuk e kam të atë drejt në ligjë, po rrita këto të dhëna shtesë, cilët tani u rritën në nivel të Republikës, unë i bëra në kohën, po, para 2 vitesh, dhe kolegët e mi filluan të ndjenjë, atë ndjenjën, më dhënë që paguaj mundi i tyre koha, shpenzimet e kohës, cilin e investonin dhe punonin, më në fillun të ndjenë që të pagohet. Në maksimalisht që leon ligji u pagohet në kujdestarit. Me gjithat keni gjetur mënyrën ligjore se si mund do me thënë ti dilni apo jo në ndim njegve. Dhe ishte një ndryshim, ishte një ndryshim, më thënë nuk është, pëse mos nuk do atje mëndes, ishte një ndryshim nga 4.000, 5.000, dherin e 9.000 në krasim me të ardhe që mërshim fjallëve një vit para se të vijon. Nuk mund të mos të theksojnë faktin se juve zë vendës minister jeni vetëm 3 muaj dhe nuk ju ka rëndë me thënë shumë të jeni i kyqën gjitha këto problemet e sistemit shëndetësor dhe aty ku vendose gjithë shka ose të ndryshe si dhe në po jo propozohen vendimet specializantët privat kishin greva deri vonë. Më duket se edhe me ta keni filluar dhe me thënë të zgjini problemet dhe t'ja plotësoni spaku kërkesat minimalet të tyre. Si që ndronë puna me ta? Mund të na informoni? Po, nuk pa dhe të masave të përgjishme për ndërprerën, ndalën e procesit të ikjes personelit mjekësor, sidomos të mjekëve, njëra për masave të mara ishte edhe kjo që sa po ceket, që të gjendën mënyra që përpos asa që thamë më parë, duke rritur rogat, pagat dhe të dhenat shtes në gjatë punës e mjekve, të gjemi dhe mënyra tjera se si të ndalim dhe që të zhvogdem atë proces. Dhe njëra për tyre është pikërisht edhe kjo. Të gjithë specializant, të cilet dheri tani, dheri në to momente, ka ndalë nga gjepi tyre për të specializuar, për të edukuar, vendosë dhe morë qëndërim që ato të pranohen, të jepen të lehtësohen mundësia për të pranuar në institucionet shtetërore, dhe në këtë mënyrë, vetëve të ju, duke u bërë pjesë e sistemit publik shëndetësor, edhe specializimi i tyre, edukimi i tyre, është në bartë të shtetit. Lidhur me edukimin dhe specializimin, nga se jemi të kjo qështje, edhimi se shumë mjek dëshirojnë që të specializojnë jashtë të vendit, sidomos mjekët më të rinë, po besa edhe ata që janë në moshën e shtyër, pse jo, apo jo, të këmbejnë përvoja e kështu me radhët të sjedhin këtu risit më të reja. Edhe ata të rivona në koheshin se nuk i ipet mundësia reale, nuk i ipet mundësia të gjithve që të shkojnë jashtë në specializime kështu me radhë. Pas e edhe mjekët shqiptar pakës më tepër janë ankuar se sikur nuk i vije radha, du me thanë, mjekëve tanë që të specializojnë jashtë vendit. Ju, si do e kishit komentuar këtë qështje? Gjithë një flasim, duke marë parasysh faktin se vetëm 3 muaj e fundit jeni në këtë post, dhe ndoshta edhe nuk keni arritur gjitha këto ti shëshit një mirë këto qështje. Po, me gjithë se në këtë post jam që 3 muaj, por si mjek, kam qene në vazhdimësi, dhe kjo proces i shkuarjes në edukim, ka qene edhe para se të bëhem më funksionë, por unë edhe atëherë, e kam ditë që nuk është ajo e cila do të kryoj
personelin mjekun të jetë sa më i specializuar, sa më i edukuar në lëmin për cilën ai ka shkuar, duke pas parasysh që në vendet ku janë bërë ato edukime, atë parë ka qenë kohë kufizuar. Një muaj, dy muaj, tre muaj, po kryesisht një muaj, dy muaj. Dhe për të bërë një specialist i mirë në lëmin cilën e përvetëson dhe je i specializuar, nuk me aftoj një muaj, bila as një vjet, e kështu vëra. Por, intent, tani, që kjo që e verej unë dhe unë jam po ashtu për krahës i asaj dhe, është që ne mos qëmë individ jashtë që të bëhet ekspert, por të sjellim ekspert nga jashtë, po në vend, të cilët pastaj edhe më pak para do të kushten shtetit, më pak harxhime, por edhe do të kursim parar që pacienti, njëtin operacion, të bëjë, po a ju ekspert për këtu të na, që kursim parar nga fondi, dhe përfitimi tjetër është që gjatë procesit të operacionit, aty nuk dhe tjetë vetëm një asistent, si në rrasin konkret, më thëmë mjeku që në racionim jashtë, por rreth ti do t'jene edhe 2-3-4 mjek tjetë, cilet me të njajtën ko, marin, dijen, shohin dhe absorbojnë mënyrën e punës, cila pasta do të në shërbej ne, që ose kjo vazhdojnë për një periud të caktuar, një muaj, një vjet, dy vjet, njëtët ekspert, vinë tu, sigurisht që në bas 4-5 vjet do t'kimi ne një 4-5 ekspert t'ilë. Zëvendës Minister, a mendoni se... Ose, veçtë, që ta përmullim më letë, fjallë vjenë, ne kemi mjek jashtë, të cilët në mjek individuale kanë bë karierë, me cilët para do të ditësh u takuam, dhe ne do të krenohen me ta, si doktor Omer Gjemaili, doktor Florim Ramadani dhe doktor tjerë që ishin aty, ne... Qëllimi dhe i tyre reformëve është që mos shkojnë mjek tjerë dhe të kryojnë mënyrë individuale Omer në Gjermani, një tjetër në Zvicër ose ndër, por duke ardhë Omeri këtu, ose doktor Florimi këtu, me punën e tyre duke punuar të kryojnë më shumë Omera këtu, më shumë Florima, ashtu si shkemi doktor Ilirin apo doktor Skenderin këtu. Mendoni se spitalet tona e kanë teknologjin e avancuar nga se gjatë gjithë kohës edhe është e vërtet se është investuar jashtë zakonisht shumë, dhe me thënë tani kemi edhe PET skenin që do të thotë një aparat i vlefshëm ku mund diagnostikohen smundjet më të rëndja edhe nuk e kemi pasur, është dashur të thotëm jashtë shtetit ose në një nga spitalet tona private këtu në Maqedoni, është PET skin. Kjo është një risi për cilën nuk e kemi trajtuar këtë temë dhe do doja shkurtimisht të na informoni ka filluar apo jo të funksionoj kjo aparat. Po, aparatet është instaluar ka 2 vite, kurse nga 1 vite e gjysëm punon me kapacitetet të plotë. Është e vërtet, është një nga aparatur bashkore me cilën krenohemi ne dhe cilën nuk e kanë vendet në rajon. Aparatur kemi, apo jo në... Sa i përket aparaturës në përgjithsi, nuk mund të themi që jemi me aparatur më bashkore dhe kohës të fundit, por nuk jemi edhe shumë largë. Pashim varsisht nga instrucionet dhe nga menagjusit cilët u dheqin instrucionet, por nuk që ndërëm keq me aparaturë. Kemi deficit të mjaft të fushave të mjekësisë? Do marë shembul konkret për një vizit tek urologu, besoni apo jo, 4 muaj pritet, 5, edhe prap nuk do kesh, do me thënë, termin, flasë sidomos për gjendjen në qendrën ose në spitalin në klinikën e urologjisë këtu, dhe këtu do të ndërlidhe me terminin tim. Në gjitha shtetet e përparuara, të avancuara, ose evropiane, terminin funksionon mjerë zakonisht mirë. Ne, sikur akoma nuk mësuam, zëvendës minister, nuk e dim ku e problemi është tek ne, pacientët, tek mjekët të cilët, apo tek vetë
sistemi shëndetësor nga se nuk është përpiluar si pas disa mjekve ashtu si që duhet, nga se për 15 minuta nuk mund dhe me thënë një specialist të diagnostikon, të marrë edhe anamneze dhe të diagnostikon edhe të kontrolloj dhe prap të shënoj raport. Keni menduar që të ndryshoni diçka në këtë drejtim, besoj se keni kontakte me mjek me këta dhe i pranoni sugjerimet e tyre? Jo, unë kam qenë vetë mjek që kam punu me terminin tim. Dhe? Në ambulantë. E tani, keni do një ide se duhet të ndryshoj, apo pajtoni se duhet të ndryshoj kjo? Duhet pranuar se një nga gjërat e mira që bëri sistemi, dhe më thonë ose ishë ministri i shëndetësisë, është vendosja e të sistemi, elektronikë, gjithësish mojë termin, që në lehtësoj pak në mjekve, punojësve shëndetësor, por më ndoj që edhe pacientve komunikimin mes nesh, se me të vërtet ishte pa përbalushme që në të njajtën kohë në shumë pacientve të krysh shërbim. Dhe duke pas parasysh që ato nuk mund të bësh asë në mënyrë kualitative dhe asë që mund është të gjithve në të njajtën kohë të krysh shërbim. Në këtë drejtim, vendosja këti sistemi në kanë dikmua, kuptohet ka ndopsi, ka ndopsi cilat duhet përmirëson dhe janë duke u përmirësua, por edhe në nuk jemi akomoduar edhe ne si mjek, si doktor të cilët punëm në ambulant, edhe pacientet, duhet pagës kohë, vite, e ka të bëja dhe me kulturën e përgjishme. Tani vjen dhe një mik, dhe një njohur, kalon para pas terminit? Po, akoma nuk arrin të atu që duhet të preset të caktoj të terminit, dhe vjen të nuk do në të akthesh, nuk do në të aprishish, e gjemat mënyrën për të akryrë, edhe vizit në ti, po aty pak ndeshemi me terminit. Zëvendës Minister, tani do ju ngushtoj pak, është thate dhe vetë se jeni dhe mjek, dhe i dini problemet e juaja, dhe besoj se i keni komentuar me kolegët e juaj edhe lëshimet në sistemi shëndetësor, por nuk doj përmendi unë disa prej tyre, doja të shosë se sa ju, dhe me thënë, mendoni se sistemi shëndetësor ka lëshime, dhe cilat janë ato lëshime për cilat besoj se ju do të angazhoheni dhe s'paku do i propozoni që të ndryshohen për të vetëmën qëdhim, do me thanë, për të vetëmën qëdhim për të mirën e mjekve para se gjithash, po edhe gjithësi pacientëve. Pas e edhe ligji për të drejtat e mjekve akoma nuk u soth. E dim se pacientët kanë të drejta një sërë të drejtash, por mjekët nuk kanë. Dhe në këtë kontekst, disi ju si mjekë për ngellin, do me thanë, të pangrojtë nga ne pacientët. Po, kjo është arsye, njën nga arsyet kërë u bo greva, atërës nëse ju kujtojt... Më kujtojt greva, si jo, po. Surme që bëshin dhe mjekve, shkuun dheri aty, sa që filluan edhe të nga pështesin për muri. Më kujtojt e e quajten muri i turpin, duke nëzirë mjekën e mështetur aty dhe në mërë publike, të një me të regu se si nuk ka punuar drejt mjekën. Kjo është një arsyet e degradimi moral i punës mjekën. Një dhe arsyet për posë pagave ishte edhe kjo për të mbretu identitetin e mjekën. Tani kuptohet që edhe një në punën tonë bëjmë lëshimet e natyres, si që thash pak më parë, pa pasur kujdes që me veprimin tonë duke e futu ndë njërin, duke kryo shërbim në i miku, e lëndojmë atë tjetërin. Por jo dheri në atë masë që mbështetemi për muje, ose dole ndo reklama aty duke nxerë mjekun, duke lëtur në kompjuter me karta. Mirë, sa do tani do ndikoni ose do intervenoni që të ndryshohen këto gjëra, që më te përkuredim se një periud të gjatë për neve, pacientët kishmi do me thënë një udheqës ose kishin drejtues të ministris të cilet nuk ishin mjek dhe sikur këtu ndoshta ka qenë ajo që nuk e kishin të qarë do me thënë vetë ata se qëfar reforma posjedin nga se ndryshe është tani mjeku kur kemi një minister mjek dhe një zëvendës minister mjek të cilet din se qëfar ka nevoj mjekët. Sa kjo do ju ndihmon juve në realizimin e reformave të reja? Reformat në shëndecis po kanë të ndalur. Në qitë një kemi diçka risi
pa, probleme. Pa. E mendoj që jemi në rrugë të mirë, duke pasur parasysh që ajo gjëja kryesore që vendos në mirëqenien edhe në vetë disponimin, po edhe në procesin e punës, gjatë kohës për procesin e punës, është mirëqenia e mjeku. Dhe mirëqenia bën të ardhurat, puna që bën, a paguhet, a vlerësohet, apo jo. Dhe duke pas parasysh që ka nisë të vlerësohet puna e mjeku, normalisht që edhe mjeku do jetë i vetëdijshëm dhe do të afrohet më me ose do jetë më i buzëqeshur nga se buzëqeshja thonë është një nga ilaçet më të mira. Po, për gjysa e shërimit, fjalë të mira janë gjysma e shërimit, thot populli. Kështu që nëse mjeku është i qeshur, është i kënaqur me vlerësimin që i bëhet, sigurisht që domethënë edhe puna e tij do të jetë më e vullnetshme, më e përkushtuar. Shpresoj se sinqerisht do bëni çmos si qeveri, si zëvendës ministër, jo si ministri shëndetësisë, kështu me radhë që ti mbani mjekët këtu, se jo rastisht e filluam emisionin do me thënë me grevën dhe me faktin se do i përkrahni mjekët apo jo, se jemi në gjendje të mos them mjerueshme, po jemi do me thënë që të dy të sigurt se mjekët po ikin në kërkim të kushteve të mira e kështu me radhë, dhe besoj se më veç është koha e fundit kur do bëni çmos, që edhe ata janë të kënaqur, por edhe pacientët, nga se po që si pyesin pacientët, edhe ata gjatë gjithë kohës ankohen në mungesë të ilaçeve, në mungesë të terminit ose shtyhen do me thënë shumë kontrola e kështu me radhë. Termini im tham ka lëshime, po një nga problemet kyçe më duket se edhe njerë moti e trajtuar në provita, por jo me ju kuptohet, urzimet me prioritet. Ato si duket bëjnë më tepër probleme, dhe ideja ishte e imja, që u sugjerova, besoj se edhe tani juve do e sugjeroj, sikur në çdo klinik të kishit spaku një ordinancë, ambulancë, e cila dëpunonte vetëm me pacientët urgent ose me prioritet, dhe në këtë kontekst ndoshta nuk do të prishteshte, apo ndoshta jam gabim, rendi me... Ja ku qëndron, më thërë, problemi. Mendoj që nuk do ishte ajo zgjedhja se pastaj do të grumbulloheshin aty. Se të gjithë ne duhemi të kryejmë punë nesër dhe mëngjes dhe si duhemi ne dhe të gjitha punë të kryejmë, domethënë për një ditë. Me prioritet nuk do thotë urgjent. Me prioritet në krahasim me udhëzimin e zakonshëm, do thotë nëse dikush ka caktuar termin për 2 javë te urologu, ky me prioritet ka qenë dje ka marrë udhëzimin për sot ose ka marrë për nesër. Do të thonë ky është këtu që ndonë ndryshim mes këtyre dy udhëzimeve. Ky me prioritet nuk është urgjent. Ky do të vizitohet në të njëjtën ditë me atë pacient i cili e ka caktuar para 1-2 javë ose 15 ditë. Pasi të mbaron. Por të mbaron me to dhe pastaj do të futet. Do të thonë definitivisht pak ngel nga kjo që po e thoni ju edhe mjekët, ngel që pacientët duhet të kenë durim kur kanë udhëzim me prioritet, presin ata me termin dhe pastaj më merr mendja që mjeku nuk do i kthen. Duhet nisur për të mjeku am, duhet pasur kujdes, mos kish përdoret. Punë, unë thash që edhe ne bëjmë gabime, mos kish përdoret udhëzimi me prioritet, po të jepet në rastet kur me të vërtet është me prioritet. Dhe në qofë se ne kemi kujdes në njëra anë, atëherë se edhe probleme dhe grumbullimi, ndeshja me pacientët, sigurisht që do të ishte më i vogël. Nga këtu del çështja që ka të bëjë me qarkullimin e pacientëve, nga mbrendia këtu në qendrën e klinikave. Ideja çdo herë ka qenë që moti edhe tani është që të stër nga kohë, do me thënë, ose të mos të ngarkohet qendra klinike me pacient nga mbrendia, nga se kemi spitalet e përgjithshme, po të gjithë disi synojmë që të vim këtu në Shkupë dhe këtu është edhe ajo të lovia që më së shumë ti po pëhet. Edhe prej këtu, zëvendës minister, investimet në spitalet e përgjithshme dhe në ato, dhe me thënë, nga mërendia. Mos i përmendim tani se pik dop të kom spitalin e klinik të Tovës, spitalin e Kërqovës, i cili më veç me vite, është dashur të lëshohet në përdorim, po nga jo që të gjova... Jo, këtu më shumë di më preket mua se... Jo, ju me së preka, vetëm tjeshtë... Po, përse jo, se unë angazhojmë për spitalin e Strugës.
Ju keni qenë drejtor, ju keni mundur ta bëni si spital privat. Keni qenë, keni pas mundësinë, keni qenë drejtor. Jo, ishte drejtor 10 muaj. Kanë qenë drejtor 10 vite, po nuk nuk bëhet. Mirë, si qëndron puna në spitalin e Strugës? Se pak kam... Fatkesisht është... Them që se kam vizituar, fatkesisht. Spital, spital është për të lëvduar për kualitetin dhe nivelin e shërbimeve që bën. Nga Struga vin pak pacient që nuk duhet të vinë në qendër klinike në Shkup, po kushtet janë mos them mizore, po jo adekuate. Gati gjysma shërbimeve kryen në baraka, objekte të montuara. Kirurgjia e cila është për të lëvduar dhe është barce e punës në spital, në është në kushte jashtëzakonisht jo të valiqme, të valiqme hapsinore. Pashtu edhe smundet e mbrenqme dhe ginekologia, përse lasim edhe pediatria, është një objekt i cilë është ka 70 vite invertuar, është i amortizuar totalisht, dhe Struga ka nevojë urgjente për një spital të ri. Mirë, pas se ka do bëni diçka? Po, jemi duke bërë përpjekje se akoma kemi probleme me lokacionin, se ku duhet bëhet spitali. Janë dy lokacione të cilët të voliqme për të bërë, por për të realizuar ato duhet më bërë ndryshimin të planit urbanistik general dhe atë detali cili është në fazë të ndryshimit, pra në tetor, në nëntor, pritet që të bëhet ndryshimi i këtij plani general në qytet, të qytetit, dhe të bëhet një pjesë e hapësiras të tokës të adaptohet për shërbime shëndetësore. Dhe atëherë do të mund të krijojmë projekt i dor për ndërtimin e spitalit të ri në Struga. Do të thonë ju vetëm akoma nuk jemi duke lëvizur se janë këto pengesa që na pengojnë për bërë për të hyrë në kësaj pune. Por jemi fillimisht jemi duke shpejtohet dhe do rregulloni jo vetëm spitalin në Strugë, po thësh si thash edhe godinat e spitaleve tjera. Mandi duke filluar nga spitali Spitali Kërçovës, po vazhdim domethën nga Struga deri të vim lart me që përmendet. E pastaj kthehemi në Shkup prapse edhe qendrën klinike kemi dislocimin apo jo, një nga projektet madhore për cilën po flitet gjithashtu me vite të tjera, po ende Spitali i Kërçovës, ajo që e gjeta un kur erdha tani, kaloi faza e dytë e ndërtimit të spitalit të Kërçovës, në kuptimin që janë ndarë parat, dhe projekti është gati, dhe duhet bëhet së shpeti tenderimi, është fjalla për javë, tenderimi dhe të fillojë puna për mbarimin e fazës dytë e ndërtimit të spitalit të Kërçovës. Kjo është ka dy javë, ose tre që ka kaluar në qeveri, dhe do të kalojë kjo. Spitali Klinike të Tokës ka nevojë për renovime. Kemi një apo jo qendrën urgjente, qendra diagnostike. Diagnostike është gjithçka në rregull, po kjo pjesa tjetër është gjithashtu godinë e vjetër, gjithashtu me. Po, godinë e vjetër amortizuar, ka duhet ndrohen dy dritare. Llogaritën e dyshemë, pjesën e pollokut. Po, është një spital, domethënë një qendër klinike që absorbon një numër të madh të popullatës, të qytetarëve, mbi 300.000 banorë, dhe duhet pasur kujdes dhe duhet vazhdimisht investuar aty si në pikpamje të hapësirave edhe në pajisje, por më shumëti në përgatitjen e kuadrove specialistike e nivellit lartë, nga cilët pasaj do të mvaret edhe procesit që ceket juve i ardhjes pacientëve në Shkup. Duke pasur parasysh të tre këto komponente dhe duke i zhvilluar këto, ne do ta zvogëlojmë, nuk mund të them që mund të ndërpresim që mos shkojmë pacientët nga tetora në Shkup, po do ta zvogëlojmë atë proces të shkuarës atë. Zëvendës Minister, në edicionet informative kemi trajtuar temën se më veç është vendosur apo jo që qendra e klinikave universitare të cilën e kemi tani të dislocohet nëse nuk gaboj në Zdokuçan, dhe nga informacionet që i kam, dhe me thënë edhe spitali
i qytetit ose spitali kirurgjik i qytetit që është përballë parlamentit do duhet të dislocohet nga sa është në kushte. Po. Katastrofale, lirish mund të them, me të vërtetë në kushte të mjerueshme. Po njëra nga risit në reformat. Tani, në vizitën e timet fundit, dhe më thënë edhe toaletet nuk funksiononin. A logaritën e është spital? Ajo është pasqyre e gjithë spitaleve të na. Po, të që thëmë njëra nga reformat dhe risit në shëndetësi, është pikërisht edhe kjo dispersioni i spitaleve, i qendrave spitalore, nga pas parasysh Shkupin si qyteti madh me një diametër mbi 30 kilometra, duhet bërë edhe dispersioni i spitaleve, qendrave spitalore që do të ofrojnë qytetarëve shërbime. Në këtë funksion është edhe dislokimi i qendrës universitare klinike në Natërez. Ideja para prake ishte që aty të bëhet, por pastaj pas një debati publik, është organizuar në shtëpitë tuaja, kalim ideja që edhe më atë nuk zgjidhen dot problemi, se së pari nuk objekti cili parashikohej nuk i ngërthente të gjithë shërbimet në një objekt, por përsëri do shërbimet do ngelshin jashtë atij objekti dhe do shëtitëshin përsëri pacientat nga kjo objekt me tjetrin në për koridore të spitaleve, që nuk është e preferushme dhe nuk ndodhë në spitalet bashkohore. E dyta, që është më e theksuar, ju e këni vërët, qasja në spital, që në klinikë universitare në Tereza është vazhdimisht gjithmonë të ngarkuar, komunikacioni është i pazgjidhur, nuk mund të lëvizësh, ndodhë në një aksident, edhe ndikë më shpejt, edhe veturat e ndikë më shpejt, nuk mund brinë atje ku duhet, atë lere ma... Pra ne dhe të bëjmë spital 3, po me problemet të vjetra. Shumë që... A tërsi e zgjidhja? E zgjidhja është... E kur do e zgjidhja, ju duke? Në dagjën, në Zlokuqa. Për afërsisht, a keni ide, për shumë dhe sa mund dhe duhet të durojmë, trajtojmë në këtë të kushte në cilat jemi? Për afërsisht, normal se asë një plan nuk mund të realizohet ashtu si që kemi planifikuar, po deri diku, sigurisht i keni bërë kalkulimet. Objektet e mbaja, po, kërkojnë shumë kohë. Më nga dalë, kështë në kohë dhe kushten. Por, këtu nuk është më fjalla për ide, këtu ishtin fazat konkrete, bisedat të zhvilluam me bankën botërore, undar dhe kreditit, që ne e anulluam, fatmesisht pa paguar penale, 70 milion euro u anulua, pikërisht përshkak se ajo kredit ishte ndarë që spitali, gjendra klinike të ndërtohet në lokacionin aktual, por duke marë qëndrim që të dislokohet, ndronë edhe legislatura e ofrimit të parave, por në marveshje me banken, përkak se është arritur që të njëtë para dhe të jepen, edhe në vendin në cilin të ashtë i parashikëm të bëndë të ndërtojnë. Do zgjasin disa vite, kuptohet, dhe shkën 5-6 vjetë. Po në deri sa të realizohet kjo, do kemi ndryshime apo jo në këto problemet që i thatë, në këto godina do rinovohet? Po, vazhdimisht... Apo se nëse na duhet të presim edhe 5 apo 7-8? Ta zame dhe 2 vjetë që jo, po të mos gënjejmë popullatën, zgjidhja momentale, do të qëndronë ashtu si që është ajo godinë, apo ndoshta në ndërkohë do të renovoni? Vazhdimisht janë ndërkohë në u renovuar apsirat ndryshme të reparteve të ndryshme, para 4-5 ditëve ishim prezent bashkë me ministrin në lëshimin në përdorim të apsirave të renovuar në Karilë, si i themin, në fakt në koma qendrë. Koma qendrë. Me pajisja aparaturë e re, krevatët e re, dyshemeja, regullua aparaturë e re. Vazhdimisht. Do me thonë vazhdimisht të doj mirë bani në një mënyra sa mundë, diri sa të mos shpërngullet në këtë lokacion. Të bët gjithë objekti i ri. Edhe për spitalin e përgjithshëm. Për 8 shtatorit, zdo thoja se është në kushte shumë alarmante, mund të themi se është një godinë, s'paku e mirë bajtur, a? Po, e mirë bajtur, po e objekti ashtu edhe u trashëguaj, ishte objekti spitalit u shtarak, relativisht i ri dhe i mirë bajtur. Kurse spitalit tjetër që ceket i qytetit,
spitali që është shumë frekuentim nga që është në qendër të qytetit të gjitha. Që është kashi parlamentit. Po, po, gjitha ngjarjet, ato aksidentet aty, mësë është afërmi, po, dhe me thënë, dhe mësë shpeti aty po, tërkohën, është... Po, përsëri në kuptim të disperzimit të qendrave në kuadrët të qytetit Shkupit, që qytetarët jenë më afër qendrave spitalore, është i mënduar që këti spital të spostohet në të ashtyturin spitalin në Majqindom. Duket në lagjën aerodromit aty dikur? Aerodromit aty është, po ka hapsirat mjaftushme për ndërtimin e një spitali bashkohor, komplet, për qytetin e Shkupit, që duke ofron të shërbimet. E di, zëvend minister, se për zgjerimin e listës pozitive të ilaçeve, kompetent më tepër janë për të folur nga fondi sigurimit shëndetësor, dhe shpesoj se do i kemi shumë shpejt edhe ata në provita, nga se apo jo arritjet të cilat kanë ndodhur gjatë kësaj periudhe do i publikojmë në emisionin tonë. Por me gjitha të thjeshtë, apo keni ndonjë arritje apo jo në aspekt të furnizimit me ilaçet më të reja? Kam dëgjuar se vetëm insulina momentalisht, jo vetëm, po insulina është një risi. Po është fakt, disa vite, me shumë se 6-7 vite për nësë ka bëj, nuk është futur në një ilaq i ri në rjetin të cilin e ta refundote fondi shëndetësor. Edhe këtu ka risi, në futin disa ilaqet tjerë në pagesën që dhe ta bëj fondi shëndetësor. Do me thonë të zgjerohet lista pozitive, po besoj se patat fondit më shumë detaje dhe na japin, nga se... Po, sigurisht që do të dalin, si do të futet bari, ashtu do të dalin edhe emri, cili ilaç është futur, por janë duke u përgatitur dhe disa bana cili do të futen në paketën të. Po, duhet të theksuar, në në që jo vetëm që do futen ilaçet të rirë, por edhe çmimet aktuale të banave ekzistues, i kemi zvogluar për disa banë. Zëvendës ministër, problem në vete ka qenë dhe akoma është trajtimi pacientëve jashtë vendit, për shembull rastet specifike të cilat ne nuk i trajtojmë këtu, ose eventualisht nuk i kemi kushtet për t'i trajtuar, ndoshta kemi mjek, nuk kemi aparatur, ose e kundër ta kemi aparatur, nuk kemi mjek të specializuar, dhe kemi raste që duhet të dërgojnë jashtë vendit. Si do e zgjidhni, nga se e dini, apo jo, kove të fundit mjaftë lëshime janë bërë... Anë gjënë gogja parate për intervenimet e tila, është fakte, për qytetarët kanë nevoj dhe kjo do të vazhdoj dërisa ne nuk arrim të shërbimet tila sa më shumë t'i ofrojmë në spitalet tonë. Edhe në këtë dretim ka arisi, fjalla vjenë, mund të cikë, të ashtetyturat proteza ortopedike, të cilat dheri tash refundoheshin nga fondi shëndetësor, me qmim referent për në një proteza ortopedike. Ta një si ndryshim, e risi është që në qofë se dikush ka nevoj për të implantuar në një protezë në ortopedike, ndikmes ortopedike, a i mund të bëj atë edhe në një protezë më të shtrejnë, të më thonë, në biçmimin, referencinën e refundon fondi shëndetësor. Por ma mërmendja që duhet paguat shtesë atë? Po, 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 deri tash a i atë e pagun të vetë, do në kush kishte para, e vendon të kualitet më të lartë, ose tani, pa marë parasysh qmimin sa ka hargjuar pacienti për atë protez, fondi shëndetësor do të refundoj me qmimin e po, dhe me qmimin e njët, kurse pjesën të shtesë të parave do të paguj pacienti. Eventualisht rrethrisive, nëse eventualisht kam lëshuar diçka, mund të na informoni për aktivitetet që mendoni se jeni duke zhvilluar dhe janë për të mirën e pacienteve para se gjithash, edhe pastaj vinë edhe mjekët apo jo, që pastaj ndalimi tek si pas mi e pika pak më më rëndësi edhe më më e rëndësishme për neve dhe pika më e dopt nga se kemi pasur edhe punësime, po nuk kemi punësuar në disa klinike, nuk kemi të punësuar shqiptarë. Kështu që këtë tim dhe këtë pik nuk dodoja të anashkaloja, dodoja të përgjigjeshit, po thashe dhe njerë deri sa nuk
undalëm të kjo çështje, do njëri si tjetër për cilën mendoni se duhet të na informoni, nga se them drejten, edhe une kove të fundit pak e kam vizituar Ministrinë e Shëndetësisë. Po, shtohet lista e banave të rralla të ashtë aty të pas mundit të rralla, në kam edhe fondit i parave që të ndanë, për edhe dhoj i barave, sasia e barave që është shtuar, që është në pashtu njëriksi, përmendit pak më për para insulinën, për e par pas 5 vjes në usod një ilaç pak më i po një insulina për një formë më e re në cilë është më mirë, më sofistikuar, nga se kemi mjaft persona me diabet këtu në Maqedoni. Po ashtu edhe për të njëjtën smundje është futur përsëri një ilaç më i ri, from tabletë për trajtimin e diabetit, i cili nuk ishte deri tani në vendin tonë në listën pozitive. Zëvendës Ministër, patëm konkurse, patëm punësime, dorën zemër nga ato informacione që i mora, dhe me thënë nga mjaft kolegë të juaj, për shembull mjek, në disa klinika nuk u punësua jo vetëm mjek, po asë një personel mjekësor. Po të duani, mund t'i përmendëm edhe me emra. Nuk di ku qëndron arsyeja, pse dhe çfarë do bëni në këtë drejtim, dhe kur jemi tek punësimet, të dim se keni punësuar mjaft apo jo edhe tani kohën e fundit, megjithse një kohë dhe një periudhë u bllokua apo jo, ose u la në pushim konkursi, po konkursi për çfarë arsye ju jeni këtu për t'na i treguar, jo unë për të folur ose për të treguar kush se çfarë tha, po thjesht kemi mjaft punësime, por kemi edhe disa lëshime, dhe si u bë kjo, si u lëshua kjo, dhe si do e përmisoni, dhe ja do e përmisoni. Keni të drejtë, problemi parë me cilin unë desha kur ula në karriken, po e zëvendës ministrit, ishte pikërisht në rrjedha e konkurseve në për institucionet shëndetësore. Duke pasur parasysh se unë vetë para se të vi realizova një konkurs të tilë në Stru, duke punësuar me kontrat 64 punojnës shëndetësor. Kur erdha këtu, pashtë që në gjitha institucionet shëndetësore, prafërsisht në të njajtën kohë, bëheshin punësime. Por të si në mënyrë të heshtur, apo jam ka bërë? Jo në mënyrë të heshtur, po duke pas parashyra që ashtu si e filluam edhe biseden, që kuadri duhet të meren masa, se po në ikim personelin shëndetësor, dhe që mos ngelin institucionet pa mjek, pa infermiere, pa punëtor tjerë shëndetësor, dhe të funksionoj repartet, u desh që me marrë masa më agresive, me vepru më agresive në këtë drejtim. Dhe kjo ishte hapja e konkurseve për punësimin e punëtorve të re. Njëra prej masave të marrë atë sistemi ishte rritja e pagave, kurse pjesa tjetër ishte që të cilin konkurse dhe ato mjek, ato infermier, ato edhe personel mjekësor tjetër, aty kemi të mështë teknik të ndryshëm, të punësojnë që edhe të ndalim mos ikim, për edhe repartët të jenë të punojnë në kapacitetet aktuale në mos të përmisojnë të shtohet numri tyre. Dhe në këtë drejtim u zhvilloheshin dhe po zhvillohen konkurse në gjitha institucionet. Fatkeqësisht për shkak të mungesës të përfaqësuesit shqiptar në Ministrinë e Shëndetësisë për një periudhë një patëm, do me thanë gati 7-8 muaj kur u ndru ministri. Mirë, tani kemi, si do e korrigjoni këtë gabim ose këtë lëshim ose ajo që pikërish kjo më bërëngoste dhe ajo e cilja më ka lodhur 2 muaj ka qenë si ta bëj publike këtë gjë që në mënyrë që të ndëpritet kjo mos koordinim i punësimeve se shkonte në disfavor të përfaqësimit. Të drejtë dhe adekuat, ashtu për çka edhe synojnë gjatë gjithë kohës, për këtë edhe po ju pyet, nga se kemi drejtë, apo jo, nuk është puna që anoj nga mjekët tanë, apo ata të palestite, për thjesht kemi drejtë që të kemi përfaqësuar në mënyrë adekuate. Si që nuk duhet fshehur, në thonë ato që keni dëgjuar është janë të sakta, fjalla vjerë, nuk kur erdhe ka pas një konkurs në klinikën
pulmonologjisë, ku 12... Vete hematologjisë, besa? Po, e hematologjisë, po, 12 kandidatë në atë pulmonologjisë, asë një për atyre shqiptarë, 8 në atë hematologjisë, asë një. Në të njëtë mënyrë në klinikën e kirurgjisë fëmive, dhe kulminoj situata me konkursin në spitalin Sveti Erasmus, ku nga 30 kandidatë, thonë, asë një shqiptarë, për të avën ka pahur me manastirin edhe aty thash bomë një duke informuar edhe përfaqësuesit e subjektit cilit më ka propozuar dhe më ka venduar në këtë pozicion duke parë që situata është alarmante, po praktikisht do vim tani aty ku do më dhënë si u blokohen, do më dhënë duke alarmuar të gjitha instancat dhe nivel më të lartë të zëvendës kërë ministrit Pujar Osmani dhe faktorëve tjerë, më thonë, u arritu një ditë, u ullën me partnerin e koalicionit dhe thënë, nuk shkon më kështu se nuk i njënë më kjo partneritetit, më thonë, nuk jemi duke ndarë kulacin ashtu si jemi marrë veshët. Edhe ashtu si që duhet. Edhe si që duhet, edhe me ligjë. Në vetë pëlqimet për punësime, ka klauzullë dhe shkruun, duhet të kjetë kujdes në përfaqësimin adekuat të etnive cilët jetojnë në Maqedoni. Dhe u arrit që për një moment u bë pezullimi të gjitha konkursëve aktual cilët ishin duke u zhvilluar, të gjitha konkursët tjerë të cilët do të qilën dhe të koordinohen me subjektëve, dhe në moment momentalisht është dhënë pasaritës e një marveshe për shpërndarën, dhecish përndarën e vendeve. Aktualisht kemi bërë deblokim të konkurseve, të cilët si shifër ishën në 17 institucione under përrejnë. Dhe po arrit një marveshe për një ndarje, fjallë avion të një mund të them dhe kënë 30% të Të kemi këto konkurse shumë shpejt? Këta janë A janë me veç të shpalur, janë të qelur, a këto u pezulluan në sistatë. Dhe këtu, nga këto konkurse, tani që janë të pezulluar, do punësojnë dikun 250 vetë nga 230 vetë nga cilët kemi 65 mos nga bëje janë tonë. Dhe dikun këtë 30% do t'jenë përfaqësues nga Qëka me drejtorët menagjues, se jemi në fund të emisionit, me drejtorët menagjues, do të ngelin apo jo, nga se edhe për këtu po flitet, do ngelin, nuk do ngelin, do i kemi, nuk do i kemi, kemi nevoj, nuk kemi nevoj, do bëhen drejtorët menagjues, ose drejtorët ekonomistë, ashtu si që temi të disa, edhe ashtu nuk kanë ngelin shumë. Po nuk kanë ngelin, është faktë. Dhe ma mërmenja që janë aty ku kemi nevoj, apo? Një 5-6-7 institucione ku kemi dy drejtorë ushtrus, në më thonë të funksionit, dy persona fizik, janë duke zhvilluar biseda, nuk është, jo që është në një barë e madhe materiale për 4-6 drejtorë tjerë, po, me që procesi i heqjes e dy drejtorëve, nuk ka përvenduar, janë duke zhvilluar njësa biseda, po përshka që politike, po më ndohu në përshka të zgjerimit të koalicioneve, ishte ushty në mënyrë që të ndajnë vendet dhe postet. Të këtë më shumë vendet për të ndarë. Krejt për fund, zëvëndës minister, qëfar është ajo që ju do u kishit shqaruar ose thënë më ndryshe, keni ndo një mesaj apo ju në adresit të mjekve ashtu edhe të qytetareve, por gjithë një flasë duke marë për asysh faktin se tani më veç 3 muaj jeni zëvendës minister dhe ndoshta nuk keni pasur mundësi apo jo shumë qka të bëni ose shumë qka të shushitni dhe të premtoni, se këtu është edhe fundi e misioni, do e le dhe me thënë ju ta përmbyndi me ndonjë qoftë mesaj, qoftë porosi, qoftë thjesht me ndimë thënje të juajnë, se pastaj kur do e kemi sërisht, dhe frisim edhe informacione e pak më të detajzuar dhe besoj suksesa, apo jo, edhe rezultate nga kjo që po e thoni. Po, apeli im është që sidomos të punojnë se shumë letësorë, të mjekët cilët nuk jo që jam vetë mjekë, po dollë në pahë shesha si dollë problemi në shëndësi, se i kini edhe njërës të lëmive ndryshme, por dollë në pahë dhe më shumë u ekspozua dhe u bëma alarmante personeli mjekësorë, mjekët.
ndryshimet që kanë filluar janë premtuese. Hapi tjetër, absorbimi qelja e konkurseve për punësime po ashtu është një faktor i cili po, është premtues dhe indalon. Nuk ka, ne në qofë se vazhdojmë kështu, për një vjetë, dy, nuk do të kemi mjek për të punësuar. Aktualisht në Strug, para tre mush, para se të vi, bëra kërkesë për 10 mjek, për të mësuar 10 mjek, kishte 11 mjek që pritësin. Por, drejtori aktual ka bërë kërkesë për 5 tjerë, dhe tani, dhe ajo kërkesë është miratuar sot erdhë vendimi, por dyshoj që do të kemi mjek për të punësuar. Po ikin, do ikin, s'ka s'ka po ikin, s'ka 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 njëra nga arsyet që nuk ka punë dhe nuk punësojnë është eliminuar. Ajo është u eliminuar me ikje ose me hapjen e konkurse, pa ajo është eliminuar. Tani kjo pjesa tjetër kryesore, rritja e pagave, u mendoj që ajo është alfa dhe omega asaj që do t'i ndalë mjekët dhe punojës tjerë shëndetësorë. Se do shta është një shprej e tje që po ikin, po me të vërtet po largohen, ose të tjesht po kërkojnë kushte më të mira për të punuar. Po, me rritin e të ardhura, me vlerësimin e punës të tyre, me rritin e të ardhura dhe 100.000, po edhe me shumë se jo, sigurisht do të mendohen dhe një kolek, a do shkonë në vend për një rrogë më të mirë, apo jo. Në i venangire dhe të më shpresojmë se gjitha këto kushte për të cilat po i premtoni jo vetëm ju, po në thjesht qeveria, ministri, kështu me radhë për ti mbajtur mjekët këtu, do i realizoni, nga se edhe një spital pa mjek, faktikisht nuk di se si do të funksiononte dhe do të trajtonte pacientët. Unë nuk do të them që është premtim, unë edhe mendoj. Unë personalisht mendoj që është pikërisht ajo që duhet bërë është rritja e të ardhurave të personelit mjekësor, gjithësisht shëndetësor. Është faktor kyç për ndaljen e tyre për përjetuar dhe vepruar në vendin tonë. Ajo është faktor kyç dhe unë do të insistoj në atë. Nuk premtoj se nuk jam në gjendin që të realizoj, por jam në pozicionin ku mund të them, nga kjoj pozicion e them ashtu si e thëshan nga pozicioni i mjekur në kohën e greves, e tashi e them që është pikërisht vlerësimi i punës që bën ato punëton në formë të paras, ajo e cila do t'i ndalë dhe nga shpërmesoj do t'i ndalë mos ikim dhe t'i kemi këtu dhe duke qenë këtu do t'na përmesoj dhe nga apni shërbime më të mira. Faleminderit që ndatë ku, ishit këtu për ne dhe për shikuesit e emisionit Provita. Shpresoj se deri diku nëzorëm, do me thënë, ose mësuam disa informacione për arrisit e fundit, problemet, aktivitetet në sektorin e shëndetësis, nga se edhe ne, si që patë që në munges të përpazëve shqiptar, nuk realizuam shumë emisione për këto aktivitete, se para se gjithash programin tonë edhe Gjuar Shqipe ka përparsi, apo jo? Faleminderit edhe ju, jemi të gacëm në gjithdo kohë ku më ndoni që duhet të keni. Shpresoj se do kontaktojmë shumë shpesh. Do t'ishte mirë që të vim pastaj me rezultate me fjallë më të mira, me rezultate më të mira me fjallë. Faleminderit. Shikues të ndëruar, ja pra ndoqët këtë emision, shifemi të hënë në aftë që me temë dhe mjësafir tjerë, deri atëherë, mirë mbeqë.